vërtet ka nevoj për një amnisti qilizëm në buqet shqiptare, se janë plot të mbushura me të burgosur ose me vepra ordinere, kursa ta që kanë vepra... Me vepra minore, të themi. Vepra, janë njerëz që janë për të qatë ditë në halit. Dhe, ndërko, njerëzit që janë vërtet... që kanë duart, jo vetëm në pushtet, por edhe në krim, dhe në pastrim parash, në bosat e mëdhenjë të drogës, bosat e mëdhenjë të trafikut, i ketë gjithë njerëz të nderuar me ndërtime pallatesh. Prandaj them që vërtet burgjet duhen zbrazur nga të pafajshmit, në rast se do kemi vërtet një politikë penale siç tha zoti Naço, që të shkojnë ata që e meritojnë dhe mos hyjnë ata që kanë nevojë për një edukim kombëtar, shoqëror, shkollor.